Брат, прошу спрей за имешник золото, поставь на книжке, и бейфи речи за ночью скинул си. Контрибуй, приедет, не дай мне или большой ты фильм. Не парфамия ты ми. Përshëndetje gjithve, jam Ksenia Praholli nga qyteti Cerrikut, jam 25 vjeqe, në në dy fëmive. Jeta jam ka qenë alhamdulillah shumë e lumtur dhe kemi një vit që bashorti im është diagnostikuar me tumor në kokë, glioblastoma. Vjetë është bërë operacion dhe para 2 muajsh u doli përsëri. Përsëri u bë operacion. Gjendja e tij është shumë e rënduar, nuk po. Edhe na duhet të bëhet prapë operacion. Çfarë punë ka pas bërë bashkëshorti më përpara? Çfarë të smurën? Bashkëshorti ka punuar në arsim. Ka qenë mësues. Ka qenë një jetë normale. Të lumtur dhe një kohë vjen që smuret një zbrojnë shumë e rëndë që e ke prietuar shumë keq. Sa kushton operacioni, Ksenia? Operacioni kushton diku tek 12.000 euro, por mund të shkojë edhe më shumë. Për arsye sepse mas operacionit duhet të bëj kimioterapi edhe rrezatim. Ndërkohë që tek shteti nuk është se ja kanë marrë përsipër. Mjekët nga kanë thënë që do marrë vetëm dozën e fundit. Është një terapi e dupej. Dhe dozën e fundit. Dhe ne përbëm të përmundur dhe në kini këti vafti që ta marrë për sipër. Për një jetë isë më të mirë për të. Që është vetëm operacioni. Që më që kanë përmundur? Vajza është 6 vjeqe dhe djali është 2 vjeqe. Nërkoj që fëmijët e mi afrohen të japin, a e nuk i duron do dhe i largo, a e që nga dhinja nga nuk i duron do dhe fëmijët e mi i largo. Po si a bën, ty rinë shpi, nuk punon këse janë? Po, jo nuk punoj sepse a e do një rria të pipa tjetër. Po si a bën për të ushqyer, shtëpinë e keni tuajën apo? Jo, jemi me qëra. Kam një vit të tërë që jam munduar edhe me njerëzit që më kanë ndihmuar. Unë kam punuar me 350.000 lekë, por nuk ja kam dalë dot. A je do një njëri pa tjetër? Sa janë të ardhurat që keni momentalisht? Momentalisht, vetëm rroga ime që është 350.000 lekë që më vazhdojnë akoma, për arsye sepse e kanë kuptuar do me thonë që jemi në nevoje dhe bashkëshorti që merë diku të 130.000 lekë. Por më ato ilaçe që merr ai, më pak marrim se sa shpenzoj. Keni folur me ndonjë spital që duhet ta kuroj? Kemi folur me spitalin në privat që është doktori tu, dhe ai vetëm ai na ka marrë përsipër, është kusht tjetër. Ksenia, çfarë mesazhi ke për gjithë shqiptarët që po të shohin? Cila është shpresa jote vetme? Si mund ta ndihmojmë ne të gjithë bashkëshortin tënd që ta gëzojë të ai jetën me ty dhe me fëmijët? Shpresa ime është, rrat prashëri shpresa ime është tek Zoti, pastaj tek njerëzit i bëjthiri që sa do që të kenë mundësi, kontribojnë për jetën e Danielit bashkëshortit tim, dhe për familjet e mi. Familjet e mi janë tonë, por ti. Nga së mund e i largohë, nuk i dërruhë tonë. Është tjerë ime për shqiptarë që sa do që të kemë mundësi të kontribuojmë. Për një jetë më të mirë për të.